Mirë se vini. Sot do të nisim bashk një udhtim të veçantë për të kuptuar një nga adhurimet më të bukura në Islam. Po flasim për umren, një përvojë e thellë shpirtërore që prek zemrat e miliona njerëzve çdo vit. Okej, le t'i futemi thelbit. Çfarë është saktësisht umraja? E po, në kuptimin e saj më të thjeshtë gjuhësor, fjala umre do të thotë thjesht vizitë. Por natyrisht, në terminologjinë islame, kuptimi është shumë më i thellë, është një vizitë e shenjtë, e qëllimshme në Kaebe për të kryer një sër ritualesh specifike. Dhe këtu vim te pyetja që me siguri shumë kush e ka në mendje, a është detyrim për një musliman ta kryej umren, ashtu siç është haxhi? Kjo është një pikë vërtet e rëndësishme që shpesh krijon paqartësi. Për këtë çështje ekzistojnë dy mendime kryesore mes dietarëve. Mendimi më i përhapur, ai që ndiqet nga shumica, është se umraja është një sunet i fortë. Ç'do të thotë kjo? Që është një vepër jashtëzakonisht e pëlqyeshme, me shpërblim të madh, por nuk është një nga shtyllat themelore të Islamit. Nga ana tjetër, disa dietarë konsiderojnë vajxhib, pra një detyrim për të kryer të paktën një herë në jetë, sigurisht nëse ekziston mundësia. Historikisht, ky adhurim ka rrënjë të thella. Ai u ligjërua në vitin e 6 të Hijretit, pas zbritjes së ajetit kuranor, ku thuhet: kryeni haxhin dhe umren për hir të Allahut. Pra, ka një bazë të fortë hyjnore. Pra, ja se si do ta ndërtojmë këtë analizë. Do të mbulojmë 6 pika kryesore. Do të thellohemi te kuptimi i umrës. Do të shohim kushtet që duhet plotësoj pelegrini. Do të zbërthejmë 4 shtyllat themelore, do të trajtojmë rregullat e Ihramit, do të bëjmë një krahasim të qartë mes umrës dhe haxhit dhe do të përfundojmë me vlerën e saj shpirtërore. Një udhërrëfyes i plot për gjithçka që duhet ditur. Atëre, le të fillojmë me pikën e parë të rëndësishme. Kushtet për pelegrinin. Pra, kush mundet realisht ta kryejë këtë udhëtim të shenjtë dhe cilat janë parakushtet? E po, janë 5 kushte themelore, le t'i shohim një nga një. Së pari, personi duhet të jetë musliman. Së dyti, të ketë arritur moshën e pjekurisë. Së treti, të jetë me mendje të shëndosh. Së katërti, duhet të jetë i lirë. Dhe së fundi, një kusht kyç, të ketë mundësi, ose siç njihet në arabisht, istita'ah. Tani, ndalemi pak te kjo fjala mundësi. Çfarë përfshin konkretisht ajo? Nuk është vetëm çështje parash, përfshin anën financiare, pra të kesh mjetet për udhtimin dhe për të lënë pas familjen, përfshin anën fizike, pra të kesh shëndetin e duhur për të kryer ritet, po ashtu siguria e rrugës është thelbësore dhe tradicionalisht për femrat kërkohet prania e një mahremi, një shoqërues i afërm mashkull. Le të kalojmë tani në zemër të ritualit, te 4 shtyllat themelore. Këto janë veprimet absolutisht thelbësore, pa të cilat umraja nuk konsiderohet e vlefshme. Nëse mungon qoftë edhe njëra prej tyre, i gjithë rituali është i pavlefshëm. Pra, cilat janë këto 4 shtylla? E para, ihrami, që është hyrja në gjendjen e shenjtë. E dyta, tavafi, rrotullimi rreth Qabes. E treta, sa'i, ecja mes 2 kodrave Safa dhe Merve. Dhe në fund, e katërta, tahallul, që shënon daljen nga gjendja e shenjtë. Le t'i marrim me radhë. Ihrami, imagjinojeni si momenti kur shtyp butonin start të udhtimit shpirtëror. Është momenti kur bëhet niyeti, pra qëllimi, dhe vishën në rrobat specifike, duke hyrë në një gjendje të veçantë adhurimi. Menjëherë pas kësaj vjen tavafi, ai rituali madhështor i rrotullimit rreth Qabes. Dhe sa herë? Pikërisht 7. Tavafi konsiston në saktësisht 7 rrotullime të plota rreth Qabes, duke filluar dhe duke mbaruar tek guri i zi. Çdo rrotullim është një akt i veçantë adhurimi. Pas tavafit vijnë 2 shtyllat e fundit. E para, sa'i, kjo nuk është thjesht një shëtitje, është një përkujtim i fuqishëm i historisë së Haxheres, e cila vrapoi mes kodrave Safa dhe Merve në kërkim të ujit për djalin e saj Ismailin. Dhe në fund fare, tahallul, akti simbolik i prerjes ose shkurtimit të flokëve, që sinjalizon përfundimin e ritualeve dhe daljen nga gjendja e ihramit. Dhe përsëri numri 7. Ashtu si tavafi, edhe sa'i përbëhet nga 7 vajtje ardhje mes Safas dhe Merves, duke filluar në Safa dhe duke përfunduar në Merve në xhiron e fundit. Mirë, tham që ihrami është një gjendje e veçantë. Po çfarë do të thotë kjo në praktik? Do të thotë se ka disa rregulla strikte, disa veprime që nuk lejohen absolutisht gjatë kësaj kohe.
Pra, gjatë ihramit ka një listë të qartë ndalesash, prerje e thonjve apo flokëve, përdorimi i parfumeve, gjuetia, marrëdhëniet intime. Për burrat ka rregulla shtesë, si mos veshja e rrobave të qepura dhe mos mbulimi i kokës. Ideja është e thjeshtë, të shkuputesh nga bota materiale dhe të përqendrohesh plotësisht te adhurimi. Një pikë tjetër që shpesh krijon konfuzion është dallimi mes umres, pelegrinazhit të vogël, dhe haxhit, pelegrinazhit të madh. Le ta qartësojmë një herë mirë. Edhe pse kanë disa elemente të përbashkëta, ato janë dy adhurime krejtësisht të dallueshme. Kjo tabel na i bën gjërat shumë të qarta. Së pari, koha. Umrën mund ta bësh pothuajse në çdo kohë të vitit, ndërsa haxhi kryhet vetëm në ditë specifike. Statusi i tyre është i ndryshëm. Haxhi është stylla e Islamit, umraja jo. Ritet e umres kryen vetëm në Mekë, kurse haxhi përfshin edhe vende si Arafati dhe Mina. Dhe së fundi, kohëzgjatja. Umraja mund të përfundojë brenda pak orësh, ndërsa haxhi zgjat disa ditë. Dhe tani, arrim te pjesa që motivon miliona njerëz, vlera shpirtërore dhe shpërblimi i pamas i këtij adhurimi. Përtej mundimit dhe rregullave, pse ja vlen ky udhëtim? Kemi një premtim të mrekullueshëm nga profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, i cili ka thënë se një umre shërben si pastrim dhe falje për mëkatet e vogla të bëra deri në umren e ardhshme. Imagjinoni pak, një mundësi e vazhdueshme për ripërdëritje shpirtërore. Por ka edhe më shumë. Dëgjojeni këtë thënie tjetër. Kryerja e umrës gjatë muajit të bekuar të Ramazanit e ka shpërblimin sa kryerja e një haxhi. Kjo tregon vlerën e jashtëzakonshme që ka kombinimi i kohës dhe vendit të shenjtë në adhurim. Edhe kështu, në fund të këtij shpjegimi, mbetet një pyetje për reflektim. Përtej ritualeve dhe rregullave, çfarë përfaqëson në të vërtetë një udhëtim i tillë për shpirtin e njeriut? Ndoshta përgjigja është po aq personale sa dhe vetë udhëtimi.